Çështja e dete dhe dakordësia për shkuar në hak që në tetor të 2020-s, apo mbahet edhe kjo pezull nga epizodi Himarës apo shkon përtej kësaj? Ndoshta edhe një autorizim i nevojshëm dhe i domosdoshëm nga presidenti i Republikës nuk është dhënë ende në këtë drejtim. E ka gjëra që s'janë kryer si kjo që ju that, po me sa di un për të shkuar në hak duhet të ketë edhe një, të themi një konvergim paraprak, të shkohet me me ca ide të, si thua, të që mos dalin në hak, të zgjidh nga aja ke zëja pasaj. Edhe kjo, me sa kam djeni, se ka dhe një munges transparentës, me thëmë drejtën, që është një çështje me sensibilitet shumë të madhe publik, ka një munges totale transparentës dhe ne nuk dim se në gjendje jemi. Edhe dërgimi në hak është një dopsie dyja palve, mendoju. Se do të Gjufia, nuk është kjo një zgjidhje? Në fakt, unë mbaj mend lumturinë e kryeministrit në tetor në 2020-s që e shprehu një lumturi thjeshtzakonshme për rekordimin me Mitsotakis për të shkuar. E hoqi nga se mos harojmë që këtë çështje ka hapur pikërisht Partia Socialiste, kur në 2008-ën zoti Berisha e mbylli shpejt e shpejt këtë çështje në mënyrë as pak në përputhje me interesat e vendit, do thosha po edhe me vet ligjin e detit. Sepse i dha goxha territor detar Greqisë, sipas ekspertët, ne kemi dëgjuar debatet me ekspert të njohur të ushtrisë, edhe të cilët kanë bërë dhe llogaritjet që është dhënë me vërtet një dhe po them një rast që është edhe më profani, ndërta jam dhe unë për këtë problem, kur ti quon territor një ishull si ai i Barketës, i cili kur ka val nuk duket fare, dhe s'ka asnjë atribut për të qenë një territor, se s'ka banor, është e para duhet të ketë banor që të quhet pjesë e një territori. Pikërisht aty u kompasti dhe nga 4 kilometra që ishte që ndante Ksamilin me bregun e Korfuzit, pala greke e mori dhe ne ngelëm 3-1. 3-1, do më thënë, na gjelë një që edhe ne që bëjmë not, që thujem rekorde në detet e jugut, që duham të shkojmë thellë, në kapte, po le në kapte bëndë. Hetsisht e arritshme. Kapte, po, këshu që... Atër, pse nuk është Haga opcioni optimal? Në fakt, për ertë paru tha nga vizita e Dendjas, ishte Kryeministri Rama dhe Ministri Jashtëm i Kosovës Gent Cakaj. Po, po, në fakt, ishte një rasti umbër, do thosha kjo, e them, edhe nga pozitat, themi edhe simpative politike që unë kam, ishte një rast shumë i mirë në kohë kur qeveriste Siriza që ajo paketa e problemeve trashëguar nga kaluara të zgjidhej realisht edhe pati shenja jashtëzakonisht pozitive. Edhe ministri jashtëm që u përvëndët, vetë kryeministri gjithashtu, u hotën gjitha në tryes, madje edhe çështja Çame diskutohej dhe nuk kishte reagime që ishin në videot e kaluara, kur një president grek linte tavolinën e bisedimeve për të në qofse hape i qështja qame. Një momentum i artë dhe me komplekse të shbërë. Ishte vërtet, ishte një qeveri që e kishte dëshirën, qeveria greke, kishte edhe predispozicionin edhe për të ndërtuar një raport të ri me Shqipërin, mirë po ndryshuan gjërat edhe erdi zoti Mitsotakis, i biri zotit Mitsotakis dhe i Dora Bakojanit, të cilët njithen kishin një konotacion jo fort të mirë nga historie e tyre në politikën e më pashme greke kundrejt Shqipërisë. Kështu që them që marrëveshja e detit që hyri si një çështje e re e agendës greke, sepse ne kemi probleme të tjera që nuk janë zgjidhur. Dhe kjo hyri në vitin 2005-2006, ushtrua për herë të parë nga pala greke dhe u zgjidhë shpejt e shpejt një me marrëveshje fare të pamenduar. Partia Socialiste, zoti Rama që atëherë bën shumë mirë që e çua në gjykatë kushtetuese, gjykata kushtetuese e hodhi poshtë. Dhe këtu jemi në një, hajde ta bisedojmë për ta bisedojmë siç duhet këtë qetë qetë, gjatë e gjerë, pala greke duket insistonte në atë të vetën dhe çdo referim pasaj në këto gjykata ndërkombëtare ku duhet të kesh edhe ekspert të cilët jenë të zotë, dhe Greqia ekspertët e detit i ka të jashtëzakonshëm. Ju e vini në diskutim potencialin njerëzor në burimet të Shqipërisë. Unë me ato që shoh për ekspertizën gjithmonë. Që kur shoh për ekspertizën që përbërin e atij grupit që
takohet me palën greke për çështjen e detit. Grupet, pa dyshim jam skeptik, sepse shof emrat cilës janë marrë fare me këto punë. Në një kohë që ne kemi jurist të vjetër, të drejtës nërkomtare, të cilët, madje dhe kanë qenë dhe janë përjashtuar, dhe kjo më duket fare, fare e pa drejtë. Dhe këtu, them, edhe ç'është ajo logjikë që drejton, po them, kryeministrin, ministrin e jashtëm, e gjithë qeverinë shqiptare, që një gjendje kaq e jetike, qoftë për marrëdhëniet shumë të rëndësishme me Greqinë, i lihet në dorë, si thuash, Hagës.